Gjysmën, në fakt është gjysmën dorë ke me gol, se këtë po vjerë dhe gjysmën pranën tjetër e ke me silver. Këtë gjithmonë me kast, për të shpjeguar, armokromia nuk të ndalon. Thjesht, të edukon. E qartë. Një ngjyrë që ti ndoshta nuk e ke konsideruar më përpara të zgjon dhe të thotë, konsideroje edhe këtë ngjyrë. Dhe aq më tepër që kontakti mund të themi që mund të respektojmë atë protokollin e armokromisë, është tek pjesa e bustit dhe sipër, pra kontakti që kemi ne gjatë gjithkohës me fytyrën, me flokët dhe me grimin. Impakti i parë i shikimit. Se po shihja pak aty eyes, blush e lips. Pastaj është legjenda e beauty-s, sepse të edukon në të gjitha detajet. Në momentin që përcaktojmë paletët, kemi edhe pjesën beauty, që do të thotë pjesa e syve, toneve të syrit, pjesa e blushit tek ne femrat që trokohemi dhe buzëkuqët. Nuk është më një problem apo harxhim kohe dhe buxheti, zgjedhja pastaj e garderobës, e beauty dhe ngjyrës së flokëve, që është metoda e fundit, që është hair chromia. Është ngjyra e flokëve tash. Ngjyra e flokëve nuk qëndron më një problem. Pra, jemi, nëse më lejoni ta them, jemi në kohën e imazhit. Qartë. Dhe tashmë njerëzit duke patur një ditë, absolutisht duke patur një ditë ndoshta të ngarkuar dhe shumë fast, përpiqen të jemi të saktë në kohë, në buxhet dhe në blerje. Dhe këtë të strukturon armokromia. Me që jemi këtu, të pyes pak, kse Dua Lipës i qëndron ajo ngjyra kuqe e flokëve? Atëherë, çfarë cherry? Cherry. Po, atëherë qëndron të ngjyrat e ftohta, pra në armokromi të gjithë kemi një ngjyrë. Ngjyra pastaj që përcakton saktësisht është pjesa e intensitetit dhe e kontrastit. Okay. Pra të gjithë kemi një ngjyrë të kuqe, por e kemi me një intensitet të lartë apo me një intensitet të ulët? E kemi me një kontrast të lartë apo me një kontrast të ulët? E kemi me një vlerë të errët apo me një vlerë të hapur? Në rastin e Dua Lipës, Dua Lipa ka luajtur së fundmi me pjesën e kolorimit të flokëve për të tërhequr edhe pjesën e vëmendjes, dhe tashmë u bë dhe një trend dhe destinë që nuk e kanë atë lloj ngjyre kanë përdorur. Sepse pastaj armokromia është një temë ose imazhi është një temë shumë e bukur dhe shumë e zgjeruar, se do të kalojmë pastaj tek stili. Që stili është, unë e kam cilësuar dhe më përpara, stili është në majën e garderobës. Dhe